Jepet lamtumira e fundit gjuhëtarit dhe përkthyesit Petro Zhej. Ai mbylli syt për gjithnjë në moshën 85 vjeçare. Familjar, miq, bashkohës dhe politikan morën pjesë në omazhet e zhvilluara në Muzeun Historik Kombëtar. Është dita e dhënies së lamtumirës të një mendimtari dhe kryusi të niveleve europiane, që në atë kohë ku Shqipëria ishte një ishull izoluar. Është një humbje e parikuperueshme për familjen, por është po kështu një humbje e parikuperueshme për letrat shqipe, për miqt dhe apostujt e tij të elitës shqiptare të letrave, intelektualëve shqiptar. Si një ndër përkthyesit më të njohur, poligloti Petro Zhej bëri të flasin shqip kryevepra botërore si Don Kishoti i Manches, i Cervantes, ringjallja e Tolstojit, jeta e Galileit e Brecht apo vuajtjet e djaloshit Werther të Goethes. I diplomuar për matematik fizik dhe më pas për gjuhën shqipe në Universitetin e Tiranës, Petro Zhej njihet si mbrojtësi më i madh i tezës për lashtësinë e gjuhës shqipe. Studimet e tij vijnë të shprehura në disa botime. Petro Zhej, bashorti aktores së ndjer Besa Imami dhe jati analistit Artur Zhej, në rrugëtimin e tij si gjuhëtar dhe përkthyes, kultivoi edhe mendimin filozofik. Një vit më parë në panajirin e librit, Petro Zhej u ndërua me çmimin e mirënjohjes.